Dueli me Francën në stadiumin e ri Air Albania pritet të bëj bashk në këtë impian të gjithë emrat që kanë dhënë kontributin e tyre për fanellën kuqezi në të kaluarën. Si të tillë nuk mund të mungonin ish kapiteni Iglitare apo dhe ish trajneri Gianni De Biasi. Jo, sono solo geloso che lui allena. Nuk jam xheloz që Reja do të ketë një stadium të ri, jam xheloz sepse ai është trajneri i Shqipërisë ndërsa unë jo. Është bukur që më në fund Shqipëria ka një stadium të ri. Ky padyshim është sukses i federatës dhe i gjithë shtetit. Mendoj se kam kontribuar edhe un pak në rritjen e Shqipërisë që arriti kulmin me ndërtimin e një stadiumi të tillë. Për Iglitaren, stadiumi është nostalgji më vete dhe gjithçka bëhet më e bukur me takimin mes gjithë ish futbollistëve të cilët kanë veshur fanelën kuqezi. Ndjesi e mirë, ndjesi pozitive, kënaqësi të jemi bashkë mbas shumë vitesh, sa që mjeve drasi ose mundësia të jemi të gjithë bashkë. Jam prezent me shumë dëshirë sepse kalojmë mendime, kalojmë kujtojmë kohët tona. Është një arritje e madhe, ndoshta është edhe mund të jetë edhe stadiumi më i mirë në Ballkan. Pa ta mundësi ta vështrojë nga afër, ishte diçka vërtet e bukur. De Biasi komplimentoi gjithashtu ekipin aktual ku theksoi se pas largimit të tij Shqipëria ka kaluar një periudhë ndryshimesh të mëdha. Është normale që të ketë pasur shumë ndryshime në organik që pas largimit tim. Mendoj se Reja ka grumbulluar futbollistë me cilësi mjaft të mira. Reymana për shembull duket që ka dëshirë të madhe të rritet. Gëzoi gjithashtu kur shoh balën të shënoi për Shqipërinë. Ancora molto affidabile. Në fund nuk mungoi komenti i Iglitares për nominimin në Globe Soccer Awards, garën me emrave më të mirë për postin e drejtorit sportiv. Për mua është thjesht një krenari dhe një vlerësim shumë i madh mbi gjitha edhe për të reprezentuar futbollin shqiptar. Nuk e pritja këtë nominim, të jemi sinqert, por puna dhe sakrificat japin edhe nga njëherë ato vlerësim të duhur.